me pjesën e dytë, ashtu siç ju treguam edhe ju zbuluam shikuesve që do zhvendosemi për të realizuar një intervistë dhe një bisedë online së bashku me një nga kitaristët më të njohur kosovar, ai i cili tashmë sa vite zhvillon karrierën e tij artistike në New York. Do lidhemi direkt nga New Yorku për të na folur për projektet e fundit, për veprat e tij, për bashkëpunimet me këngëtar shumë të njohur shqiptar dhe do na zbuloj besoj edhe projektet më të fundit me të cilat ai është duke punuar. Nëse e kemi Fatonin do të lidhemi tani direkt për ta përshëndetur. Përshëndetje Faton. Përshëndetje, mirë se vjen për gjithë shikuesit e Macedonisë dhe për gjithë shikuesit e emisionit Pastel. Ju falenderoj shumë që pranuat ftesën për të realizuar një bisedë kështu online. Faleminderit juve për ftesën. Atëherë do ta nisim nga projektet e tua të fundit, cilat kanë qenë punët e tua të fundit me të cilat ti ke qenë i angazhuar, si ka qenë gjithë kjo situatë në e krijuar tashmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në New York, në vendin ku ju jetoni. Pandemia ka probleme për New York, për koncerte, për incizime, për këtë të kende, për tash ku e ke kemi njësë mu me ka pak si thonë hapim, e mu këthy në për studjene, për incizime. Unë e parës pandemis, jem kënë të përnu albumin tem, tri, me disa artistat njështë të për Kosovës edhe për Amerikës, po më ndenja pandemija në Rokë, u ndërprej kretë të fund dhe u duke ndërprej qizimet e. Po momentalisht, ti ndo pozitivitet ka ana, ka i pritim. Faton, me qenë se ju kemi për herë të parë në një intervistë shumë online për gjithë shikuesit e Macedonisë, dua që të ndajmë historinë tënde me gjithë shikuesit të cilët po na ndjekin. Ndoshta të të kthejmë pak në kohë të na tregosh se si ka nisur rrugëtimi yt me muzikën jazz. E di që ke studiuar në akademinë në Austri, nëse nuk gabohem, ke pasur pasion për muzikën jazz që në fëmijëri. Kështu që si ka nisur, si ka ardhur ideja që ti të zhvendosesh edhe të jetoje për të zhvilluar karrierën tënde në New York? Na zbulosh ndoshta pak a shumë rrugëtimin tënd deri tani në këtë moment që po flasim. Po. Jam lidhur me familjen muzikant. Papa im ka qenë si një ashtalo, por më mos tash një pianist, jo profesionalist, por ka pasur si një hobi muzikën, edhe ka qenë dëgjues i madh i muzikës jazz. E do të them në shpinë time i ritme jazz muzikë. Unë kam shti si prindemin, kam shti në Akademijit Muzikës Klasike në Mitrovicë, një mlinë Mitrovicë, Kosovë, e kanë qikë kërën kërën 8 vjeqërë në kanë në Akademijit Muzikës Klasike. Atyja këmë fillu hapët. Atyja dhe e ka fillu e dashtë një ndaj gitarës edhe ndaj jazz muzikës. Se babaj në ashtu atyja të shu kante, të shu videot që i këna pas videokasetet këtë atërë. Edhe mas, kërë këmë pasë 14 vjetë, këmë dëgjuar për akademinë e gjedhit në Austri, në Gratës. E këmë pasë, këmë tashë në dhëndë rime, Nisë Presheva ka qenë producent i një opësën i Kosovës, aji pa tjetu atje, pa studiu aranjimin atje. Edhe aji më pa të informu për të sene, për këtë akademi, dhe kërë këmë pasë 15 vjetë i gjysë, më shkun atje në Gratës, e për audicion. Aty kanë qenë një 40 kandidat për këtë votës. E për 40 kandidat dhe i kam pranu vetëm 3. E dhune kom qenë njënë për të mërë, studenti ma i ritë në qenë, ne? E shtu që për aty që më ndena, je. Po, dhe nëse nuk gabojmë pikërisht në Vienë, keni marë ftesë, ju ka pa një person duke performuar, keni marë ftesën për të shkuar në New York, dhe pikërisht këtu ka qenë ai momenti i parë kur ti ke krijuar kontakte me emra shumë të rëndësishëm, të cilat ndoshta ti kanë hapur ato dyert e para për të deportuar në muzikën jazz në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Absolut, në këmë pasë si një idol muzikën jazz në Simbos në jazz gitarë, e mjamin e ka pasë Mark, e ka Mark Whitfield. Edhe i pata dhe gjyë që ka marrë në koncept në Vjenë, edhe pata shkupi gazit në Vjenë, koncertën e pash, e pata pas një demo në qizim timin, albumit tem të parë, I Remember You, si demo, edhe në klub, ja pata masi bisedës që këna njëftuar ato dhe, ja këmë shuar atë në qizim, ati i ka pëqy shumë, for some reason, edhe më ka thonë që duhesh me ardhë në New York. Edhe në komendë që u bënaj gara, i person se është njeri me emre ato. Edhe ma pa të marrë e-mailin, edhe pa të me që shto kontra, vetë i me e-mails, dhe telefona se fonë s'kam pasë. Mas
4 muve, 3-4 muve, ndoshta 5, e ku marr email për Tina, që më ma përkujtu më smaru për New York, e ajo ka qenë për më në hotel shumë i madh. Edhe më nëre, mas graci që ju marrë në Kosovë pak, i ku pata pas një, ju kanë qenë aktiv një nive të gjysh, 2 vjet e kështu non-stop aktiv në Kosovë. Pas taj më njerë për Kosovës, edhe në Kosovë ku me të kontakt me Margaret Fieldin, edhe më nëre i marrë më njerë këtu New York, se edhe mi ka, absolut, mi ka hapë dyrt për me bo emla, me muzik me emlet njohë të në jazz muzikës, e pas të aty ku ka hapët me bo dhe muzik me pop, R&B, artista njohë. Përmende që Mark Whitfield ju ftoj që të shkonit në Amerikë, po si e priti familja këtë si fillim? Po anë, kërë e të mëllonë Kosovën, kërë qëmë 15 jetë e gjusë, 16 jetë, dhe më thonë, su kërë dhe qaqë shtirë, në qenë si një gjallë asrejti, dhe më jam s'kom dhamë, e ka qimë shtirë për mami, si do mas, po e pas situatën, e pas që e kom shancën shumë të mirë, ajo do është i për mua senet, of course, qëka është mami për mua, qëka për mdeshtë mune, edhe e ka di që për mua në gjezi, u kënë dashtë një me pari muzikës, edhe New York është meka e gjezit, edhe ka qimë shtirë, po e kemi aranzhu punën që i marë njerë në jetë ata me vizitu mua e kështu. Faton, ke pasur rastin që të performosh në disa nga jazz klubet më të njohura në New York, si që janë Blue Note, Zinc Bar, e ke paramenduar ndoshta atë momentin e parë kur je nisur për në New York që do arrije këtu ku je sot, të kesh bashkëpunime me artistë shumë të njohur, të performosh në këto jazz klubet shumë të njohura ku kanë performuar emra shumë të njohur botërisht, e ke menduar se do arrije të deportoje ka qmirë në tregun ndërkombëtar? Jo. Edhe me qenë dhe këm pasë konfidencë shvete edhe këm qenë pak kësë shtu, jo në këtë aspekt, në panë dimën e me Mark Whitfieldit, së këm shumë është zorë me deportu këto në New York ose në Amerikë, se është konkurenca te për madhe. Edhe dush me nëjë që tojnë on top of your game non-stop, dhe më honest, sot atit dush tojnë ka 4-5 orë në deset dush se konkurenca është e madhe. Panë dimën e tina, a andën e këmë pasë aty me bo, kërë këmë rapër s'parërë në Blue Note, në Zinc Bar, në Bar Next Door, këtu sene, më ka dukë si qëka pa mundën, po më ndena, këmë rrë dhe pak shqip me folë. You get used to it. Janë ishë më mësu me qatë paternë, me ra me këta, me ra me këta, me ra me këta, më ndena bo si një familoj paternë, me sosh me këta. E kuptojmë. Duhet të ndalemi shkurt të flasim për veprën Telat, sepse ka qenë një vepër, do më thënë, ke qenë artisti i cili ke përfshi qiftelin në një vepër jazz, që ka qenë risi e madhe, këtë e ke realizuar para 2 dekadash, duhet të di, ka qenë një eksperiment, e ke pritur që do kishte kaq sukses të madhe, e ke pritur që njerëzit do e pranoni aq mirë këtë vepër të ndën? Jo, Telat të bukë, Përgjizu në Zvicër, ma ne përta shkur përtarë në Kosovë, si shtash e njës përsheva atë kohë ka qimë producent e njoftën atje, edhe i përnë të gjuhë, tha, Faton, që kjo kongë është shumë, mundët me dhe shumë këtu, thash, jo, presë, e tha, provoj një, jepë në e radio, si këtu, e rrasysh, një radio ka marrë aty që atërë ka qimë, alo, sot është Blue Sky, edhe më ndena, unë të gjuhë aty, më ndena Fatos Berishaj, regjisori, e shprej dëshiren me bo spotin, e mandena u dhesh me të madhe që s'kun për s'kun prit. Edhe mandena u lidh për atë shkun se u lidh gitarja, jazz gitarja me qifteli pak, ku kon pakës ma e ofër për gitarët, kombinimit. Fatoni, keni pasur edhe disa bashkëpunime me këngëtar shqiptar si Dafina Zeqiri, Besnik Qaka, Fifi, që i keni përmendur në për intervistat tjera. Si kanë qenë ato bashkëpunime dhe cilin nga këto bashkëpunime të ka pëlqyer më shumë ti? Cilin dojë veqoje ti? Besoj dojë e ketë vështirë, sepse janë artistë vërdet shumë të mirë, shumë të njohur, të cilë gjithë ne i duam, i dëgjojmë, por cilin dojë veqoje? E dim që e ketë vështirë, po të nështu ashtë një emër. Po. Nuk mundë të ndohë se, për shembu, Kosovë dhe Shqipënia, Macedonia, kritë këne ka talenta të mdaj, me Dafinën kemi bashkëmënu brajdi shpesë dhe pat pas një kohë që pat jetu këto e kjo, New York. Bashkëmënu edhe me për studio, edhe me për koncerte disa shtu që i këna pas. Mandena, Besnik Qak është talent shumë i marë, Fifi është talent i madhe, Argentina Ramosaj, kemi plane edhe Angelina, kjo Hadrëgjonaj, kemi disa plane. Kemi disa artist që i këna me bashkëmënu për albumin e ri, ama së përdu me bo vetëm me Shqiptar, ku kom e pas Shqiptar, Amerikan, po
për mu, për shqiptarve, ju fascinojnë këngëtarë, talentat e ri shqiptarë që janë tani. Për shembull, me qëse da finë është e re, bashkështu të ashtu e re. Po, talentin që janë të këndu nivelin e botës është për mu shumë më mirë, si për shembull Rita Ora ose Dua Lipa, këta janë shumë më mirë me këto. Po, edhe një pyetje të fundit, Faton, cili është mendimi yt për zhvillimin e muzikës jazz në trojës shqiptare? Sa e keni ndjekur ndoshta, sa i ndiqni artistët shqiptar të cilët po punojnë dhe po e sjellin këtë zhanër i cili edhe më tej vazhdon të jetë paksa i panjohur për gjithë ne në trojës shqiptare? E ke menduar ndonjëherë që të vish për të realizuar ndonjë festival së bashku me artistë të tjerë shqiptare? E keni pasur një ide të tillë? Absolut, absolut, po. Të ardhshme. Fatkeqësisht që na shqiptar nuk i japim shumë rëndësi, nuk i kemi japur shumë rëndësi, alo nuk i japim shumë rëndësi artit, art si art. Jazzi, sidomos si muzikë. Unë kur pata qenë në Kosovë atëherë, ka qenë fresh, ka qenë shumë e diçka e re, pra qka pata pasë shumë sukses. Kam qenë në koncert, kom po gjdo dit, gjdo dit. Na për në Qakov, Prizren, në Shkup, këmbo të tëmë, ama tash, masi që shkërda unë e knena, në dëgjosha për i kolegë dhe të njëtë është njohë, të kështu të astu, e ishtë së respektojnë edhe pandena artin nuk e respektojnë në qatë shumë. Unë e shumë kësha pas dëshirë më ardhë, edhe kom plan më ardhë në Kosovë, Maqedoninë, të kretur e shqiptarë, me disa edhe Amerikanë njohë të mitru atje, në gjesë festivali, që pakës me thyri ato, që Amerikanë të njohë të me bashkëpunu me shqiptarët, atje talenta shqiptarë dhe me bëndë si një festival, gjithë festivali atje në Kosovë, Maqedoninë, në Shqipërinë. Do bëje shumë mirë në këtë rast. Faton, falemderit shumë që ishe pjesë e emisionit Pastel, falemderoj shumë që u tregove i hapur, nuk hezitove as pak për të ndarë ndoshta këtë rrugtim tëndin dhe sukseset në skenën ndërkombëtare në New York. Mendoj se mënyra më e mirë është që ta mbyllim me një nga veprat e tua, sepse po e shoh që ke kitarën, kështu që do kisha dashur ta përmbyllim me një performancë tënde këtu live për gjithë shikuesit e emisionit Pastel. Këtu e përmbyllim ne këtë edicion. I falenderojmë gjithë shikuesit të cilët na kanë ndjekur dhe ne ritakohemi sërish nesër në të njëjtën kohë me surprizë. Bashkë më rupashë. Ora, e shpestoj që nuk kam e vonesë toni, po. Thank you.